Italia ofron trajnim për personelin ushtarak shqiptar. Kjo deklaratë është bërë nga ministre e mbrojtjes e vendit Fqinj, Roberta Pinoti, gjatë takimit me ministren tonë të mbrojtjes Mimi Kodheli. Ministria Pinoti përgëzoi Shqipërinë për mbështetjen ndaj Irakut, duke dërguar municione në luftën kundër grupit ISIS. Gjatë takimit, dy ministret e vënë theksin tek stërvitjet dhe operacionet e përbashkëta ushtarake. Gjithashtu në qendër të bisedës ishte edhe plani i gatishmërisë në NATO.